që do të sot, në momentin që ndodhi kjo përplasja e parë, do duhet që aty më së paku të kishte dy policë. Fakti që edhe pas 2 orë gjysmë aty nuk kishte këmb policin në bulevard, ndërkohë që është një delegacion i Bashkimit Evropian në Tiranë. Nuk janë njerëz do si do. Nuk hynë në godinën e kuvendit disa student për të ndjekur seancat dëgjimore për komisione apo seancat plenare. Nuk është kaq e thjesht, nuk është kaq banale gjëja. Pra, gjëja është e orkestruar. Kush fiton apo kush humbet është një çështje pa interes për mendimin tim. Për mua e rëndësishme është që çështja është e orkestruar, për shkak se nuk është e rastësishme që dhe pas 2 orësh pasi ka ndodhur një mini protestë e vogël, ti të mos kesh një policë te dera e godinës kuvendit të Shqipërisë. Kjo nuk është rastësi, dy herë nuk mund të jetë rastësi. Po për mua është kjo është gjë e vogël. Është e parëndësishme kjo pjesë. Cila është pjesa e rëndësishme? Që kryeministri i Shqipërisë anulon me vendim të tij takimin e kryeministrit në këtë rast me delegacionin e Parlamentit Evropian për stabilizim asociimin me Shqipërinë dhe shkon skutave të Hotel Rognerit dhe takon 2-3 eurodeputet. Si 2-3? Po, se kaq takoi, sepse grupi eurodeputetëve nuk ishin të gjithë në Hotel Rogner, ishin të ndarë në disa në 3 hotele të Tiranës. Dhe 3-4 prej tyre ishin në Rogner. Kryeministri shkoi dhe takoi vetëm ata në kafe, në hollin e Rognerit. Dhe për të sakrifikuar. Pra, pse anulloi takimin? Në këtë nivel për të mos takuar Fredi Belerin, thua ti? Tani, ky kryeministri kaq serioze, kaq patriote, kaq dashamirës, kur shkoi, kur shkuan përfaqësuesit e tij në takimin me këtë eurodeputetin armik të kombit, nga 15 amendamente të Fredi Belerit, janë miratuar 14. Dhe 15-i pse paska shpëtuar? I 15-i ishte një debat banal mes palve dhe u ndryshua. Po 14 u miratuan siç i kërkoi Beleri. Po pse pra, deputetët thoni siç i kërkoi Beleri? Po, ja ta shpjegoj unë. Beleri propozonte dhe deputetët socialist kokën poshtë, dorën lart votonin 1-1 amendamentet e Belerit. Rezoluta që u prodhua nga takimi i ditës djeshme është në fakt në shumicën dërmuese të saj propozim i Fredi Belerit. Dhe po pse ja kishin lënë Fredi Belerit delegacioni këtë? Është çështje e tyre, nuk është çështje delegacionit. Beleri aty nuk është delegacioni, është një eurodeputet. Është një prej 12-shës. Të gjitha amendamentet e Belerit, socialistët i miratuan. Kaq ka interes për mua. Nuk ka interes për mua pjesa tjetër. Interes kanë dy gjëra. Që socialistët ulën kokën për Ballti, dhe që propozimet e Belerit ishin për rrugën e Shqipërisë, për rrugën evropiane të Shqipërisë. Rruga e Shqipërisë për në Europë për mua është rëndësia e parë në këtë rast, dhe për aq kohë sa amendamentet e tij janë në favor të avancimit të rrugës tonë evropiane, për mua është për të përshëndetur. Dhe e dyta, poshtrimi i deputetëve socialist që përballë atij të cilin studio quanin kriminal, të gjithçka që ai tha me kokën poshtë me dorën lart e votuan pro. Këto janë të vetmet detaje të rëndësishme për mua nga kjo histori. Durat, ju ishin protest, një pjesë ishte në salën e kryesisë së kuvendit, mos gabon. Komitetin e stabilizimit asociativ. Nuk u arrit në një dakordsi për rezolutën, pati disa momente prajsa e kam ndjekur atë, le të themi, mbledhje të delegacionit me palët, mu duk, sikur në një farë mënyre, krahasimisht me të majtën i kërkoi llogaritë të djathtës. Kush është qendrimi i Spari, nëse do më lejohet të ndërhyja tek pjesa e sjelljes shtetërore dhe protokollare shqiptar ndaj Fredi Belerit, tregon të qartë një kompleksitet të vetë kryeministrit. Apo ta shikosh lëvizjet, zhvendos vizitën nga pritjen nga zyra e tij, të themi fsheftas, heq nga protokolli takimi me Belerin dhe takon me një grup tjetër eurodeputetësh, që është kompleks haptasi i shfaqur i kryeministrit. Ana tjetër u kujdes që në media të dilte që në parlament nuk po prite, ju mbyll dera Belerit. Nga ana tjetër, po në media u kujdes në fakt që të dilin edhe goditjet. Pra, ishte një kompleks i posaçërisht i kryeministrit,
ndaj historisë të Fredi Belerit. Fredi Beleri është një i përndjekur politik sa i takon historisë në Shqipëri. Dhe nëse ka kishte shansin të bëhej eurodeputet, patjetër është merit vetëm Edi Ramës që u bë eurodeputet. Ajo çfarë bën Qesharake është që si opozitar në Shqipëri e sulmon, e burgos, dhe si europarlamentar i miraton 15 pika në rezolutë. Dhe nuk ka më Qesharake, në fakt nuk është Qesharake, është e rëndë, është dëshpëruese për vendin tonë, por ne kemi këtë kryeministër. Kemi një kryeministër që nëse i cënohet ose ka rrezik të pushtetit apo të karrikës personale, ai të sulmon. Sulmoi ditën e njëjtë në një emision televiziv Fredi Belerin dhe ditën e shtunë u arrestua. Të premten u arrestua. Sulmoi një javë përpara në parlament Ervin Salianin dhe mbas një jave u arrestua. Sulmoi ose kërkoi pse nuk hetohet Sali Berisha dhe mbas pak Sali Berishës i erdhi masa e arrestit. Pra, ne kemi një kryeministër që sulmon politikisht vetëm për pushtetin e vet, saqë bëhet pastaj dhe jo vetëm kompleksiv, se kjo është më e mira, por bëhet qesharak në sy të botës. Dhe kjo është një historia më e vërtet si u kthye në një qesharak politik me ngjarjen që ndodhi me Fredi Belerin. Atëherë qëndrojmë këtu, mos shkojmë aty. Një qytetar i thjesht që vot, që plotëson të gjitha kushtet për të kandiduar, kandidoi sapo pa që ai po fitonte e sulmoi politikisht. Dhe kjo është e vërteta e asaj çfarë themi politikisht, nëse do ta diskutojmë politikisht. Lidhur me rezolutën. Mos shko aty, ti marrë qendrim mentorit meqense ti e vijove. Si e pe këtë incidentin? Jo, tani Krishniku tha jo, ne s'kemi 3 ditë të gjuajturit me vezë. Sa mirë ta kishim, por do na duheshin shumë pulari për të bërë vezë, për të qelluar me radhë. Jo thjesht kastën, por druaj gjithë klasën politike në këtë vend. Por nuk e kemi këtë tradit. Ajo që ndodhi, sa rrit të shpjegoj pësen, dhe për qarë syje ka individi, apo nëse, si shtot dhulli, edhe më keq, në qofë se është inskenuar, për të goditur Fredi Beleri. Besoj që do duhet ishte Fredi Beleri me vezë në gjep, për të goditur sa të tjerë, sepse në fund, e Burgosën, i morën bashkinë, çfarë arsye ka për ta qelluar tani? Pa asnjë provë, asnjë fakt. Se. Po çfarë ka? S'kishte asgjë, hajde Fredi Beleri, don... kandidimi i Fredi Belerit. Po ky është nga kapitulli i mbyllur. Kandidimi i Fredi Belerit nga Partia Demokratike ishte një autogol i madh politik i Partisë Demokratike dhe ishte kandidatura më e paduhur. Dhe ta konsiderosh autogol. Po më mirë zgjedhjet i kanë fituar dhe shumë nga ata që kanë dalë me pranga nga parlamenti, po s'është ky treguesi. Por ky është mbyllur kjo histori. Pra, s'kishte arsye për ta goditur Fredi Belerin pasi e Burgose, bashkinë e more, çfarë do të bësh tani? Nëse me Fredi Belerin shikon Greqinë, dhe atëherë ne do kemi një mlef kundër Greqisë, pyetja ime është a do goditej nëse në vend të Belerit do të ishte një eurodeputet tjetër grek? Patyshim që jo.